Ishtë dukur prej një jave në përballet me situatën e rënd gjendjalin e vdekur në shtëpi, policia zbar detajet. Një ngjarje rënd ka ndodhur në Vlorë, ku sipas policisë është gjetur një 46 vjeçar pa shenja jete në banesën e tij nga nëna. Mësohet se 46 vjeçari me inicialet A ishte shpallur i humbur që prej datës 11 shkurt. Më datën 19/2/2020 është gjetur i pajet në banesë nga nëna e tij, shtetasi A, 46 vjeç, banues në lagjen 24 maj. I cili shpallur i humbur, më datën 11/2/2022 njofton policia. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.